Përshëndetje nga kuzhina Nerit. Sot kam vendosur me përgatit për drek, një drek tradicionale, mbasi koha ftoft, me burr tek ne. Pra, ja vlen e përgatit një çorb tradicionale, recetë e gjyshës teme me mirë të misit ose të kalamajt që ka përgatit gjithmonë. Përbërësit që na nevojitin janë 1 kg pul që kam coptu, e kam pastru, se që përshef një pul e katunit të pra, edhe nevojitet një vezë, një lukë të gjelës me veget, një lukë të gjelës krep, një lukë të gjelës bibert kuq, një lukë të qajt bibert zi, një lukë të gjelës me salës të domateve, në atë kohë s'ka pas shumë për gjyshët tona, unë këto ja kom shtu vetë, pra ja qesë, sepse ja një shije shumë të mirë, nëse se keni bën edhe pata, pra. Mandej 5 thelbi hudhër, 5 lukë të gjelës mil misri, 200 ml qumsht, 3 qep që i kemi gri, edhe hopla ose pavlak gjyshet tona, nauna tona, i kanë qitë pra prej të psijave kanë morë, prej qumshtit edhe ja kanë qitë. Jo, e përdoni, ose këto shlagzane këtë në Gjermani, ose shmand, ose qka doni, pra edhe vaj, po ashtu edhe uj të nëzit. Në omën tjetër e morim një të njire, më ndej shtoj në vojnë, e lëshojnë atë ploqen, edhe lëmë pak vojnë me unëzi. Uj që ja qesim pra mishit me unëzi, duhet me qenë i vluar, pra i valin nëzit. E lëmë pra vojnë pak të nëzit. Mili i misrit, 200 gram hupla, 200 ml qëmsht, edhe një vezë, përzijen pra në një enë tjetër se bashko, këta ja qesim mas mërëmi, tashti e lem provojnë pak në nëzë, edhe fillojnë na me përgaditjen e qurbës. Nëzë e dëvoj, tashti morim një enë, si shtash me parë, hedhim millin e misrit, vezën, 200 gram me hupla, për ndryshë shlagzane në Gjermani, edhe 200 ml me qëmsht ftoft. E përzina gjitha pra me tel të dorës. I lem hazë pra në basi që të zijet edhe pula. Gjyshja ime në Kosovë, kërë përgatiti atje pra me shpret të druve, mishin pra e zike dal nga dal në qasht atje të qynga shpretit, ka dal dole duko zi pra pulla e katunit që i kanë prej vetë, edhe derisa të lëshon atë ndyrën e vetë, so që merë të erë krejt shpia. Tashti voj ka fillu me unëzi, i morën pra 3 qep që i kemi gri, hevën me të njëre, thelbet e hudhrës, ka vendisim. Edhe kje pulla është katundit pra, që i shesim të markete. Na tu e hen që në gjenë. E kemi kavërdis qep pra me thelbit e hudrës, ta shte e morim me njëherë mishin e pulles. Pulla pra 1 kg që është që e kom cëptu, e kom pastru, edhe e renditim pra mbi qep edhe thelbit e hudrës. Ta më nështë e ndyshme që bëhot edhe qurba te për e shishme, si që përshetni. Është një qurbë shumë e sheshme, për kohërat është ftofta dimrit me plot vitamina që të knosh me dëvërtit. Mund pëlqen shumë. Ishi në dy omë pra ka vërdiset, e rëtullojnë edhe në omë tjetër.
Tash i shtojna melmesat, klipen, vegetën, si dhe biberin e zi edhe salcën e domateve. Pra, nëse s'keni salcë të domateve, nuk keni nevojë me qit, unë vetja qes, gjyshja të herë nuk ka pas me qit, kuptohet kja, ka qit veç biber të kuq, unë ja qes vetë sepse ja atë një shije, pepër të mirë në të lqen, pra, nëse nuk keni, s'keni nevojë pra, një qit. Hudra ja, po është shumë shijet mire dhe është edin gjithë hudra qep janë shumë të shëndechme. Ashtë ka vërdisur mishit, tash e morin ujnë e valë dhe jashtojnë apla mishit për mi edhe e mbulojnë atë të njërën me kapak e lem pra mishin temperatur 4-5 që të zihet pra nga dale. Qorba ashtu kështu mishi pulles pra zihet edhe shpejt pasi është shterë uj pak ta shtojnë edhe pak uj që të kemi pra lëng qorbës bol edhe e lëm edhe pak që vloj mirë pra mishi ma ndeja hedhim me jamën këto që kemë përgadit pra që s'keni nërvoj as me kavërdis me qep as kur gjo kështu si që është këthejna brenda e mbulojna prap të njërën në kapak në basi është zirë mishi i pulles pra ja hedhim edhe këta përbërësit që i kemi përzi gjithë brenda ja kemi hedhë brenda pra midlin e mistrit që i kemi përzi me qumsht, me hopla gjithë brenda edhe tash e lëmë të merë vol super shije, muna me thonë ja vlen të provënit knoq te përbohët e shishme tash e lem merë një nivollë ose dy edhe qurba është gati për drek qurba është gati tash të ka përfundu ka vlu është gati për servim, duket kështu, bëhët te për shishme, ja vlen pra ta provoni, shumë e mirë bëhët. Ta shper kohrat e ftofta, shkon pra gjela nëzit, ushqimin nëzit, po ashtu dhe i shishim shumë. Kjo ishte receta i me radhës, që disha me nda me juve, nëse e provoni, do bindeni vetë për shijen, se qëfar shijet mirë ka, është një recet e qorbës tradicionale pra me mil të misrit edhe me mish të pulles. Juve përshëndes për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija, faleminderit për përkrahjen tuaj, faleminderit shumë për komentet e bukura që mi bëni. Ju përshëndes për zemërsisht nga kuzhina e Nerit ju them, deri në recetën e radhës, miru pofshim!